Ajo është tituluar Piktura klasike, artist nga 1500 deri në 1900, dhe paraqet para art të dashësve 41 vepra. Drejtori I Galerisë Arteve, Artan Shabani, shprehet se kjo ekspozit ka për qëllim të bëjë të njohur publikut vlerat reale të veprave të fondit të pikturës të artistëve të huaj dhe anonim që ndodhe në Galerinë Kombëtare të Arteve. Galeria Kombëtare e Arteve prezanton të vepra duke vlerësuar prestigjin nga fondi I saj të cilat janë rreth 5000 vepra, në të cilën 500 vepra arti janë me autor të huaj. Në këto vepra kemi të themi duke filluar nga peizazhi, nga vedutat veneciane, nga figurat e markezve, të aristokratëve, të luftëtarëve. Shabani shprehet se Galeria Kombëtare e Arteve, si çdo institucion muzeal kombëtar ose si një strukturë muzeale, duhet ketë një panoramë historike të të prezantuarit të artit. Do thotë një vlerë financiare e cila ngelet për të zbuluar, do me thënë nevoja për një dije eksperte në fushën e artit, pra grupe, stafe të specializuar, që kanë njohje të thellë, njohje serioze, dhe kjo për disa vepra specifike, është shumë e rëndësishme për të bërë të qartë publikut shqiptar që është një koleksion publik, dhe çfarë është publike është kombëtare dhe ai që është kombëtare nuk zhbëhet. Në ekspozitë dallojnë dy tema kryesore, ajo fetare dhe pasqyrimi I njerëzve të ndryshëm të kohëve të ndryshme historike, por gjinia e portretit zëvendin më të madh. Në të bëjnë pjesë vepra nga Francesco Malacrea, Giuseppe Mantesi, Alfredo Müller, Umberto Zini, Guido Cadorin, si dhe vepra anonime, piktura të stileve dhe shkollave të njohura të pikturës europiane të shekullëve 15 dhe 18. Që mbajnë emra të tillë si Tiziano, do të qëndrojë e hapur për publikun nga data 24 prill deri më datën 18 maj.